rikthehem përsëri në studion të momente, sapo ndoqëm në show Bizin. Sot ishte pak më shkurtër deri të tjera, por në këtë momente kam dy kolegë të mit në studio, afër meje është Arush Mani dhe Faton Zebari. Përshëndetje. Përshëndetje Arjan, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Besoj që do të relaksohemi pak pas një pune të lëndshme, jo vetëm profesionale, por edhe atë jashtë orarit të punës që bëjmë. Normale. Faton. Tani me ty përshëndetje normale, se shikuesit do të thonë, prapë duhet të thosh përshëndetje Fatonit, megjithëse e ke kolegë të punë atë ditën. U fut herën e fundit pa ftesë dhe ti dëshiron ta kompenzosh si duket. Jo, kam qejf që ti bëj ftesë njerëzve që vinë edhe si për herë parë studio, sidomos edhe kolegë. Realisht askush. Ajo nuk quhet, ajo nuk quhet për mua. Jo, duhet shikuesit meriton një sqarim sepse ky duel këtu bashkë me ty dhe ky emision ishte planifikuar prej asaj, tre javësh. Tre javë. Duhet të ketë tre javë, domethënë udhëtimin në Spanjë dhe mos ta prish tani, paralajmëroj ti. Jo, e di, e bukur është se kur jemi të gjithë prezantues, e bukur është se të tre mundemi ta bëjmë. Do zgjas 3 orë kjo emision. Jo, mundemi ta bëjmë të tre vetë prezantimin. 3 orë mirë, po është puna më shumë, duhet me marr bukë me vete, kjo është e keq. Kam edhe këtë. Kameramanët të çunat janë këtu. Ju ishit të dy në Spanjë, nuk ishit për qef, ishit edhe për punë, edhe për pak qef, ta themi ashtu, e pjesa që duhet ndodhi qef. E bukur kjo. Kemi nxjerr më të mirën e udhëtimit, do thotë gjatë obligimeve që kishim në Spanjë, duke punuar për të raportuar gjatë ndeshjes që luante reprezentacioni i Maqedonisë me Spanjën. Ne thotë kemi shfrytzuar maksimumin e kohës duke bërë përgatitjet e raporteve, duke bërë incizimet Fatoni me video, unë me fotoaparat, pastaj me diktafon që çojmë pranë. E vërtet. Unë do të ndërpres vetëm pak. Unë prandaj kam vënë sot një titull emisionit tim, se zakonisht kam qejf ta titulloj emisionin, siç kanë ato romanet, ato kapitujt kur ne i lexojmë. Dhe fatkesish shumë nga ta që edhe në base në shërin të momente, nuk e di kur e kanë lexuar të fundin. Dhe unë kam qejf që edhe emisionin tim t'i vëj disa emra të kapitujt e ti, të kapitujt e emisionit. Sot i kam vënë sportit dhe kultura, dhe të thënë, shikuzit tam, e o Arjan, po të shne sportit dhe kultura, dhe shduan këta dy personaje me kulturën, po e para janë televizion, janë gazetarë sporti, janë zëdhënësat të dy klubeve të e për të njora për shqiptarët, si të Shkëndija dhe Shkupi. E treta, në qofë se merës me sport, është dhe kulturë. Dhe pastaj, ajo pjesa tjetër është që ju keni bërë dhe një, ta themi një reportaj vogël, që ne kemi përmledhur me disa foto që dhe i shpegojmë së bashku, këtu në studio, pastaj dhe flasim dhe për ato gjërat e tjera që ka ndodhur gjatë rrugës. Një reportaj është tepër të lezeshëm me disa foto që unë kur i pashku mi tregoj Fatoni, thash, ej, pa tjetër në emision të tregojmë dhe shikuzve, sepse diçka në qofse mbanë sirtar dhe nuk e shofin tjërët, nuk vlen. Sikur sështë, sikur s'ka ndodhur. Sikur s'ka ndodhur. Apo jo, Faton? Sikur ishte. Ke vënë, kur e ke bërë diçka, si e ke treguar tjerëve? Arushi e nisi shumë mirë, dhe me thënë, ne ishim në Spanjë dhe derisa, sigurisht që angazhimet janë të shumta, ka momente kur ti ke një hapësirë të vogël, për shembull mund më kesh as pak hapësirë, bën një foto, e plason në rrjetet sociale dhe të gjithë dhon u kënaq ki. Në plan të parë çdo udhtim, përveç kënaqësisë për të vizituar një vend të ri, çdo udhtim të jep një mundësi Arjan që të lodh, sepse ne jemi aq në shërbim të njerëzve, domethënë atë që tha Herushi, diktafoni, incizimi, audio, video, kjo ajo, të gjithë janë për t'u dhënë njerëzve se çka po ndodh atje. Domethënë ti je në shërbim të njerëzve. Faton, unë do ndërpres vetëm pak sepse çunat të regjisë janë shumë të vëmendshëm dhe derisa ne flisnim, na kanë dhënë fotot që pikërisht kjo është panoramë, kjo është realizuar nga Herushi. Vin nga objektivi i Herushit, por ka ndodhur në qytetin e, mund ta shpjegojmë tani çfarë janë këto foto, në cilin qytet janë dhe çunat e regjisë, nëse ka mundësi pak më nga dalë t'i esim fotot.
Sepse ka mundsi gjithmonë. Po, është e shkurtë Arjan ta përshkruash emocionin e fotove dhe gjithashtu edhe prezencës tonë në qytetin e Granadës në Spanjë, në krahinën e Andaluzisë, do thotë një krahinë shumë interesante dhe që është një ndër qytetet më të vizituara në Spanjë, do thotë në përgjithësi, marrë në shtetin e Spanjës. Çfarë është ky vend këtu për shembull? Kjo është Alhambra, është një kështjell e cila daton dikon prej shekullit të 11, mos gabohem, dhe është një prej vendeve më interesante ku mund themi ka filluar renesansa, rilindja, apo edhe fillimi i kulturës dhe jetës Evropës perëndimore. Isa, lezesh me kjo pjesa foton. Arushi, mirë që i bën fotografi, po edhe i mëson se çfarë janë ato gjëra. Po ta them të vërtetën, Arjan, shumë pak kohë kemi pasur edhe nuk kemi pas me vete, do thotë njëri i cili do të na spjegonte më detajisht, por duke ditur se ku po shkojmë, ne fillimisht kemi lexuar për qytetin se ku do të shkojmë dhe çka në fakt na pret aty, po në internet ke mundësi ta gjesh atë. Por thjesht tani kur e shikoj këtë fotografit, kur i shikoj në të njëjtën kohë më bie ndërmend sikurse neve që ndoshta edhe nuk jemi shumë pas muzikës klasike, të shkosh në një koncert të dëgjosh Beethovenin apo ndonjë vepër të madhe, dhe thjesht ti vetëm do ta dëgjosh pasi që nuk mund ta kuptojmë. Në fakt edhe fotografit kur i shohim tani, ndoshta edhe shumica e shikuesve nuk do t'i kuptojnë realisht, pasi që është vetëm një peizazh që ka mundur ta nxjerr përmes objektivit të fotoaparatit tim, por në përgjithësi ishte një qytet i mahnitshëm. Do thotë me vetë futjen në qytet veçëm ti filloje të krijosh një historinë vete për atë që ke lexuar dhe për atë se çka në fakt ka ndodhur në atë qytet, si është jetuar, si ka filluar, do thotë krejtësisht një jetë e re dhe faktikisht kultura dhe civilizimi evropian ka filluar pikërisht nga ky vend, nga Granada. E dim të gjithë që Granada ka qenë do thotë me diku mbi 700 diçka vite e sunduar nga muslimanët, të cilët asaj kohë kanë ardhur nga vendet arabe dhe janë përqendruar pikërisht në Granadë për të vazhduar edhe më tutje në vende tjera të Spanjës, dhe mendoj që renesansa dhe zhvillimi i civilizimit evropian ka nisur pikërisht këtu. Dhe ajo që është edhe më interesante dhe më e mira e kësaj që të gjitha këto kjo kulturë dhe ky artizanat i punuar aty nuk është prekur fare nga dora e njeriut, siç ndodh në vende të tjera, pra i prishim të vjetër dhe ndërtojmë diçka të re e cila asnjëherë nuk do të mund ta zëvendësoj atë. Dhe ajo që ishte thotë interesante që ne arritëm ta kuptojmë dhe ta perceptojmë se në fakt nuk duhet vetëm të shkojmë ta bëjmë punën si gazetar sporti dhe të mos i shënojmë edhe këto gjëra interesante që i kemi parë. Një kulturë evropiane për të marrë shembullave. E para që duhet të them derisa ky faktikisht edhe qëllimi i këtij misioni është për të hapur syt. Jo në fakt sepse lëshojnë diçka shikuesit, por thjesht ka gjëra që fshehen apo pak kush din për Granadën apo për kulturën. Do të thonë, e para që duhet të jap si mesazh, që tani është që secili që dëshiron apo thjesht ka kohë të hap ka në YouTube Alhambra. Spanjolët i thonë La Roja, që është e kuqërrimt. Është puna e ngjyrës. Puna e tokës e cila e ka atë ngjyrë. Do të thonë për këtë flitet, do të thonë siç e quajnë në komentarët aty. Faktikisht La Roja është e kuqja. Këtu flasim për kuqërrimt. Po, për kuqërrimt. Do të thonë nuk është puna e komentarës, thjesht ka mbetur një histori. Kujtojmë që, do të thonë secili mund të hap BBC apo CNN, mos gaboj, ka një orë, më shumë një orë qysh është një dokumentar jashtëzakonshëm, do të thonë që tregon për kulturën dhe faktin që tani mos e bëjmë këtë edhe emision fetar, por thjesht ka një histori të mahnitshme e cila më emocion edhe këto momente që po flas. Në vitin 1482 Granada ka qenë qyteti i fundit që ka humbur, do të thonë, betejën, vendi i fundit islam që ka arritur të mbijetoj, pikërisht Granada 1482. Dhe tani po ashtu në internet mund të gjenden të dhëna të tjera. Para këti 1482-shit, kur Andaluzia ka qenë më shumë, gjithë Spanja ka qenë për 800 vite,
e sunduar nga Islami, por Andaluzia ka qenë qendra. Andaluzia përfshinte katër qytete më të mëdha: Sevilla, Malaga, Granada dhe Cordoba. E tani kur të mendosh që Cordoba ka qenë qyteti më i madh në botë, në shekullin 1 milion e diçka. Në shekullin 11. I sunduar nga Islami, kur të mendosh që ka patur drita prej atëherë, që zanafilla e matematikës, gjeometrisë dhe shumë gjërave tjera kanë ndodhur pikrisht në atë kohë kur është sunduar nga Islami, vërtet të emocionon dhe thjesht ti po shijon një dritë. Tani nëse mund të bësh të krahasime, shikon dhe kjo është ajo që e bëri shumë speciale këtë udhtim tonin, megjithse e përsërisim disa herë nuk kishim shumë kohë ne për të, arrinim të kombinojmë dhe thjesht në fund përfunduam të e mos e të prej maltretuar fizikisht, por thjesht dham një sforcë për të kryer edhe obligimet profesionale për të cilat në base ne kishim shkuar atje, dhe tjetra nuk mund, sepse unë po e zbuloj që kishtë koqe me një shok po e planifikonim të shkojmë në Andaluzi. Kisha menduar edhe unë së është në Sevilla, xhamia më e madhe, por pikrisht është mbrenda kësaj kështjellës që po e shohim këtu, në Alhambra. A kishte një moment interesant pikrisht kur e vizituat të xhamin? Po, thjesht ti emocionohesh. Pastaj ne nga viti 2003 ishte reaktivizuar, kishte përballë kësaj kështjelli shumë interesant, ishin dy shpate dhe tek njëra ku shihet krejt prej lart qyteti, dhe në anën tjetër po ashtu shihet qyteti, është vendi ku, domethënë xhamia ku ka qenë e vjetra, ku tash sigurisht që është munduar të bëhet diçka tjetër, por thjesht nuk është prekur ajo, sepse të ndërtosh, të mendosh këtë në shekullin 11, të bësh këtë me dorë, kur ne shohim tani ndërtesa të mëdha, por me çfarë aparature dhe çfarë mjetesh përdoren, në atë kohë është një kryevepër. Domethënë është punuar shumë. Arkitektura është e mahnitshme, ti domethënë rrugët ti shikosh, domethënë në çfarë mënyre ato kaldërmët, në mos gabofsha. E tash, në anën tjetër ishte xhamia ku funksiononte dhe ku ne patëm rastin të ishte xhuma, ditë e premte, të falim xhuman aty, dhe për më shumë për të takuar musliman spanjol, ishte thjesht e mahnitshme, na lindën miqësi të reja edhe me drejtorin e Institutit Islam dhe xhamisë aty. Gjithaj ajo na mundsoi që të kemi mbas edhe një njerëz tonin atje për të na sqaruar më shumë një histori e jashtëzakonshme, dhe të cilën e tham që atëherë mbas edhe folëm me ty, do Zoti bëjmë edhe një dokumentar për t'u dhënë një mesazh shikuesve, sepse ka ndodhur gjëra të bukura atje. Hajrushi u lodh pak sa është kjo puna, mbas edhe do flasësh me Hajrushin më vonë, kjo puna e këti aparatit. Po, kemi lënë një pjesë të aparatit që është vërtet e çuditshme, sepse interesant gjithashtu edhe vetë njerëzit, do të thotë vendasit të cilët jetonin aty, shpesh rrugës kur kalonim ishin shumë të hapur, shumë njerëz të cilët me fanatizëm e ruanin, do të thotë, kulturën, dhe në përgjithësi aq sa kishim mundësi të futemi në hotelet, pastaj edhe në institucionet tjera ku kemi qëndruar, pra gjithkund dëruaj orientale, duke mos e ndarë nga ajo thot jeta e përditshme e tyre. Pastaj Granada ishte një prej qyteteve, të themi qytet studentor, dikun kishte me sa di mbi 80.000 student në këtë qytet, dhe vinin nga gjitha viset e botës, pra jo vetëm prej Spanjës, dhe në të shumë të në rasteve ishin pothuaj se mentaliteti ynë. Jetohej normalisht, deri orët e vonat mbrëmjes, kishte shumë njerëz të cilët shëtisnin, darkonin në mbrëmje, rinin deri vonë, kishte organizime të shumëta, pastaj ishte edhe një rrugit që në la përshtypje shumë, e tëra si kurse të themi kjo në rrugën e Qajirçanës, themi, apo Qajirit këtu, e gjitha me ushqim oriental. Dyner, lamagjun dhe këto të tjera, dhe të gjithë që... Në duk vete, asikur ishte të shku. Sikur se u këthujem përsëri shku. Pastaj, pjesa e vjetër e qytetit e cila ishte gjithashtu me gur, pra me kaldërmë, edhe ishte ruajtur shumë bukur që nuk kishin hjekur asë një gur prej asaj. Dhe në përgjithësi, edhe njerëzit vlerësonin shumë ajo që Granada është e tillë dhe është një prej qyteteve më të vizituara në Spanjë. Një eksperiencë tepër e bukur, ne do vazhdojmë të flasim për diçka tjetër, por më një herë mbas spoteve publicitare dhe do të jemi sërish së bashku.
Rikthyem përsëri në studio, folëm për Andaluzin, folëm për atë eksperiencë të bukur tuaj në atje. Dhe ja vlen të gjithë flisnim, pam dhe insertin me fotot, me ato fotot aq të bukura që Ajrushi diti sjell për herë në një stil tjetër, në një formë tjetër, sepse përveç këtij profesioni kaq të bukur siç është gazetaria, ju jeni edhe një fotograf tashmë prekos. Ajrush, mund të shkoj fotograf apo hobi? Po jo, mund të them që e kam hobi edhe... Tani ku fotografo po, non-stop fotograf? Prej hobit tani më doli që ta dua shumë. Do thot, fotografia është artë në vete që vërtet ndojherë duhet të kapish momentin, qastin, kur diçka po ndodhë. Po në fakt, të fotografosh pejsaje, apo të fotografosh personaje, është diçka krejt ndryshe. Thjesht në këtë rast, më tepër e shfrytëzoj kur jam në udhëtime, dhe pse nuk kam shumë kohë, por çdo moment e shfrytëzoj maksimumin që të nxjerrë diçka interesante dhe ta shpërndaj tani, themi që rrjetet sociale bëjnë që të jemi më afër me shumë njerëz dhe do thotë nuk ka secili mundësi që të bëjë ndoshta edhe fotografi, po në të njëjtën kohë dhe të bëj shëtitje në vende të ndryshme. Fotografinë kam filluar rastësisht dikun aty vonë, mund të themi dikun vitin 2005-2006, edhe gradualisht dashuria ndaj aparatit vetëm se vinte shtuaj. Do të pres pak, me çfarë filloi në 2005-ën? Po një aparat me kështu me film apo jo? Jo, nuk e kam përdorur. Me film kam përdorur, në fakt po kanë qenë shumë aparate, themi në thojza idiotesk, që shumë të vogël dhe nuk ka pas as blend për të manipuluar me fokus e kështu gjëra tjera. Unë kam filluar gjysëm profesional aparat, D40 që Nikon ka qenë, kur kam njës të fotografoj, por duke par që nuk e jep rezultatin cilin e kërkoja, pasta edhe kaljova në aparate më profesionale. Ua zhënove dhe ti me kohën? Pa tjetër. Unë kam qenë i pasionuar mas teknologjisë qysh herët, edhe gjdo gjë që ka qenë e re, kam dashur të aprovoj, kam pasur fatin që të kem mundësi që ti kem aparaturën, dhe është një kombinim i mirë mes aparatit dhe kompjuterit që mund të luash. Zakonisht kur kam edhe fotograf ndryshëm, unë i pyes, po do të pyes edhe ty sot, a i lan ndonjëherë fotografit, a i bën atë zhvidhimin e fotografive në letër, ta kesh në dorë? Jo, në fakt tani më nuk punohet, do të thotë është shumë pak njerëz të cilët punojnë me filma dhe që i lajnë fotografitë. A ke qef që të bësh diçka të tillë? Është interesant, derisa kam qenë i vogël, mos të them shumë i vogël, por dikun në klasë fillore i takoj një gjeneratë paksa më të vjetër, do të jam 73, dhe në kohën kur kam qenë nxënës shkollës fillore, ishim ende do të në kohën e ish Jugosllavisë dhe kishte në përshkolla shumë seksione të ndryshme të punëve që mund t'i bësh pas shkollës. Dhe unë kisha zgjedhur të bëj paraglider dhe në të njëjtën kohë edhe të punoj në zhvillimin e filmave. Dhe asaj kohë kam shijuar, do thotë, të punoj zhvillimin e filmit, por ishte eksperiencë shumë e shkurtër po, dhe me aq. Po, dhe me aq kam lënë. Po kalojm fotot e tua të punuara nga ty në ekran këto momente. Nuk e di kush është janë me një çadër. Është vjesht, çfarë ke dashur thojë nat? A kanë një domethënie foto të rallë parë pastaj të pyet çfarë ke dashur? Po, sigurisht që po, nuk mundesh thjesht ta bësh foton dhe të mos ketë fotoja tem. Do të ja tani e pam macën. Mund ta komentojmë të foton. E kjo foto është në stadiumin e tani Telekom Arena, është ky djali Ertan Shakiri, është një djali cili shpesh i viziton të gjitha skuadrat dhe futbollistët shqiptar. Këtu me sa e di është Agimi Ibrahimi dhe Enis Bardhi, të cilët në atë kohë luante Maqedonia me Spanjën në Maqedoni, dhe Ertani kishte dëshirë shumë ta shef Iniesta, ishte duke vrapuar për skaj stadiumit. Dhe në të njëjtën kohë nuk i jepte shumë rëndësi Iniesta, edhe pse tentoi Ertani disa herë ta ndaloj, dhe në atë moment zemërmadhësia e dy futbollistëve shqiptar, Agimit dhe Enisit, e pa Ertanin dhe ata dy të vrapuan e përçafuan ngrohtë, dhe më kujtohet si sot Agimi i dha edhe fanellën Ertanit, që sigurisht e mban me shumë kënaqësi Ertani, dhe ishte një çast që
vërtet më mallëngjeva dhe mua dhe isha i vetmi që e kisha kapur këtë rast dhe pastaj. Nuk e takoj në atë moment? Jo, nuk e takoj. E pa, po nuk e takoj. Kjo është thjesht një foto, mund të themi abstrakte, shumë zall, thotë edhe këtu nëse ndalem i analizojmë, thotë mund të themi që tregon një paqartësi, një turbullir te nëse analizojmë me kohën përgjithësi që po ndodh në botë dhe kjo ka tregon për mendimin tim, thotë atë që kam dhënë ta them që është një kohë e mjegullave. Kjo është liçeni i Ohrit, një panoramë e bukur, një bukuri e rrallë që ka vendi ynë dhe mendoj që i kam dhënë një ngjyrë shumë të bukur, ngjyrë reale. Njëjtë edhe kjo është. I punon zakonisht fotot me Photoshop? Po, patjetër, për të marrë, do thotë, pak ngjyra më të bukura, duhet ti kemi edhe në Photoshop. Edhe në përgjithësi fotot të cilat janë kam edhe një faqe që nuk kemi mbajtur shumë për shkak të kohës. Edhe gjithë mund të gjej një foto që besoj e kupton ata çfarë foto kam qefun ti nxjerr tani Erushit. Ishte pikërisht pak më parë doli, po nuk arritëm do ta komentonim. Mund të ma nxjerrin edhe një herë foton. Kjo është qarshia e vjetër, është... Besoj se Gjengizit që është ati të regjia, e ditë që foto kam kërkuar unë. Një foto shume bukur edhe kjo. Këtë foto kërkova unë dhe më lezon, është telepatika ideal në mua. Këto janë shfercerat, tifo grupi i Shkupit, që ne jemi faktikisht të vlazëruar me ta dhe jetojmë me skuadrën së bashku dhe mendoj që nuk kam... moment kur kaluaj të Shkupi që nuk i kam fotografuar. Erush, pikërisht, do ndalemi këtu, ju jeni dhe zëdhënës, po, i këti klubi. Po. Një klub që u bë gati 2 vite tani që u rikthye. Në ligë të parë. Në ligë të parë, është duke luftuar me mishë me dhëmë, sepse djemët nuk marrin, shifrat mëdha siç marrin djemët e tjerë të kolegut tuaj që keni afër, po. Që është zëdhënës i Shkëndijës nga krahu tjetër e shfatoni këtu. Po, është... I kam thënë se sot do kesh një duel. Ishim ne pak orë më parë në përballje. Pak më parë 0-0. Dhe i kam thënë që ky duel do vazhdoj në studio. Tani e lat me penalti ju, këtë do bëjmë penaltit. Apo jo? Po, si duket do dalim paqësor edhe këtu. Është, më fal që ndërpres. Për dalë te titulli që vendove emisionit, sporti, jo që është një kulturë, por është një fuqi vërtet shumë e madhe. Kush nuk është brenda, domethënë tifozët e shikojnë vetëm një pjesë e shikojnë. Ana tjetër drejsa po më thoi unë mora shumë kështu tekstualisht ti e ai ti, domethënë na ndajte. Dhe më pas kur zhvillon ato 90 minuta vërtet ti ke një farë rivaliteti, por më pas edhe medium shkojsh në Spanjë, po ku do të qetë jetë apo në stadium, ne duhet të shkruajmë ai për mediumin e vet un për timin. Normal. Do s'do të ndahesh? Ti kërkosh të bësh diçka tëndën, ai vetën. Dhe në atë aspekt ke një ndarje. Por më pas po ai sport të bashkon. Domethënë është vërtet më shumë se kulturë, më shumë. Siç ishte rasti i Shkëndijës në Europë, na bashkoi gjithë, shkonim dhe bënim tifo për ekipin e Shkëndijës. Edhe ai ishte moment i bukur apo jo? Drejtori i xhamisë Granadës erdhi në stadium, sigurisht kënaqësia ishte që ne siguruam hyrjen, sepse ai s'kishte akreditim dhe më beso bënte tifo, nuk di për Maqedoninë apo Spanjën, por thjesht çdo herë që merrte Asani, Bardhi dhe të tjerët, ai domethënë lëvizte nga vendi, sinqerisht. Indiente si të ditë. Domethënë kjo është forca e futbollit, por edhe asaj tjetrës që na quhen vëllezër. Këtë 0-0 ndaj lini kështu që do të. Po, vetëm 90 minutat e para u luajtën sot. 7 ditor do vendos. Po 7 ditor do të vendoset se kush do të kalojë në gjysmën e finalit. Jo, nuk mund diet, pasi që edhe sot. Do të vendosh bast. Edhe sot do të duhet. Jemi se s'kemë ti të paktën s'kemë tregu në herë në gjot, paktën që të kapen helek ashtu. Sepse të Shkëndijës ndodh asnjë. S'ndodh asnjë. Të dihet për më parë. As të Shkupi, se derisa djem janë duke qëndruar edhe me ato financa që janë, siç tani nëse drejtohesh si gazetar, unë po e them që nuk kam dëgjuar as Terenova, as të Shkupi, po nëse drejtohesh si faton zëdhënësi, normal që s'mund të flas për Shkupin këtu në pranëri të zëdhënësi të Shkupit. Po jo, do bëj dhe unë pak zëdhënësin e Shkupit, po pasi që jemi këtu. Ai rusi më që dëgjoj, më që unë jetoj në Shkup, kam vite një nga afër edhe dim të Shkupit. Si gazetar e thash, e futa edhe Renovën aty. Është vërtet. Po, jo, patjetër. Të njëjtën ndjen. Po, jam i sigurt që edhe Hajrushi. Në përgjithësi, thotë ka vite që punojmë këtë profesion të gazetarit sportiv dhe
përgjithësisht gjitha klubet shqiptare, po e them, i ndjejmë shumë afërt. Ne jemi për çdo ditë në kontakt me gjithë futbollistët, me stafin, po edhe me kryesitë e klubeve. Vërtet do thotë nuk kemi xhelozi asnjëherë, dorë në zemër kur takohemi si rival, thjesht rivaliteti është në suaza të normales dhe të asaj që dy klubet i duam dhe në fund gjithmonë marrim telefon nëse kemi fituar neve Shkupi Fatonit në Euro, nëse nëse ka fituar Shkëndija në Euro në Fatonit. Kjo është e bukur normale. Ka qenë njëjtë rasti ku në Tetov ne fituam 1-0 dhe Fatoni në që rasti me udhtim nga Tetova në Shkup. Po, nuk e di, a di diçka tjetër di, se ky zakonisht i fiton Bastet, ama doli që këto kote fundit më duket vetëm po e humb. Jo, s'kemi nuk ke një informat tjetër. Ajo shumë e këndshme nuk. Jo, një informat tjetër se di ai. Jo, nuk e di atë. Unë do të plotësoj atë bas, por nuk dëshiroj të diagnozoj. Po, do e bëjmë atë bas dhe do e plotësoj. Para një jave kisha Suatin, Suat Saitin, lejtarin Rabotniçkit të studio dhe Fatoni i tha që nëse tha bën gol, tha kundra Vardarit, tha unë do të çerasta. Po doli që edhe bëri gol edhe fitoi 13-0. Tani thash nëse ti bën gol dhe ju fitoni ndeshin, unë që rast apo e them publikisht sepse ai nuk don ta them, por unë e them publikisht, thash do të marr në shpinë, do të mbaj. Dhe pas ndeshjes i shkruaj dhe më dënë, jo mjafton vetëm ta. E kështu edhe unë kam humbur një bast me një gazetar që tash nuk po e them kush është, pikërisht në ndeshjen kur luani me Shkëndijen, ai tha do të fiton Shkupi. Unë thash nuk e besoj, është e vështirë ta fitosh sidomos në Tetov. Tha po, do fitoj, thash nëse fiton atër ke një drek, kështu që ende se kam realizu premtimin, mirë që më kujtuat dhe do të duhet edhe unë. E, dhe më një moment interesant. Atër të bëjmë të organizëm të bërë. Shumë shkurt, më falë Fatonë se s'kemi ko. Ndeshjet, do më thonë, 90 minuta, asë kush nuk mund të dyshoj në përqendrimin dhe përcaktimin lojtarëve për fitore me ekipin e ti. Më bukur është, do më thënë, gjithmonë ka lojtarë që respektojnë edhe fenë, do më thënë edhe ato ritualet faktikisht i borgjin që kjenë daj fesë të falurit, respektimin e namazit, dhe pas ndeshin ndodhë që të kombinuar lojtarët po bëjnë namaz. Do më thënë, kjo ka ndodhur dhe në Çajerë edhe dikun tjetër. Shumë gjë bukur. Sërish dalim të kultura në sport. Kultura. Edhe me kulturën do e mbarojmë, të kemi sa më shumë kulturë, të na rritet sa më shumë vlera të kulturë, përfundoj emisioni. Po Herushi, s'do japishat? S'kam kohë. S'kam kohë. Dim dhe regjis, jo, më dhe pa tjetër e kam të shfrytëzoj një minutë, fakt, minutë e shumë i gjatë, s'kam ko. Me që sot kam një gëzim familjar, po, pa tjetër. Vajza ime Anesa sot ka ditë lindë dhe shfrytëzoj rastin që publikisht, për mes ekranit televizionit Shenjë, ja, urem dhe ne gjithashtu. 13 vjetorin Anesas që më gëzon gjithmonë dhe është një prej vajzave që vërtet më ka bërë të ndjem krenar, e dua shumë. Urime edhe për neve. Urime, atë thash edhe me jetë gjatë, inshallah. Unë falenderoj shumë, kishëm përgatitur dhe një lojë, po e dini, Fatoni, po s'na premton koha. Dush të këndosh, o. Dush të këndosh, po të shkotovi koha. Si kur ta kësha ditë dhe folja pak më shumë se sa duhet, por sigurisht nuk ka rritëm do shtë edhe gjithë shka të tregojmë, pasi që kam shumë fotografi, vetëm nga Granada kam dikun rreth 500 e dishka foto. Me gjithë qepë. Dhe nuk ka të dërguar asgjë. Ba, shpesën e tjetër me gjithë qepë. Falimderit shumë, s'na premtonë koha, duhet të mbydhim, minutazhi iku shumë shpejt, normale, kur ke tre prezentus në një studio, është vështirë që të ndale shkohen. Faleminderit shumë, ju falenderoj që ishit pjesë e emisionit tonë. Faleminderit dhe gjithë atyre që na ndoqën deri në këto minuta, ne shihemi përsëri nesër në të njëjtin orar në të njëjtin televizion.